Pas zhvillimeve të fundit në RTK, ushtruesja detyrës së drejtoreshës së përgjithshme të transmetuesit publik, Zona Spahiu, dha dorëheqjen nga pozita e saj. Por megjithatë, kërkesa për dhënje të përgjegjësisë po vazhdojnë të bëhen edhe ndaj bordit të RTK-s. Pas publikimit të një artikulli të mediumit bosnjak, Slobodna Bosnia, ku pretendohej se dy mediume kosovare paguhen nga Serbia. Dorëheqja e Spahiut nuk po vlerësohet si e mjaftueshme nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Duhet parë si një veprim të lartë të integritetit të saj profesional dhe personal, edhe përkundër që mund të themi që ndoshta ka qenë personi apo opozita në RTK e cila ka pasur më së paku faj, nëse kanë vetëm pak, nëse nga mbetur vetëm pak kredibilitet, pak integritet, nëse vetëm kanë pak interes për të ruajtur radio televizionin e Kosovës, për të ruajtur atë që ka mbetur nga ky medium publik, të njëti të duhet të ofronin dorëheqje të parevokueshme. Pritja që RTK-ja të mbaj përgjegjës gjithë zinxhirin e individëve që kanë marrë vendimin për publikimin e raportit, ka edhe Asociacioni Gazetarëve të Kosovës. Tashmë është e njohur publikisht që përgjegjësinë ka marrë drejtori i televizionit RTK1, Rilind Gërvalla, dhe ai duhet të jetë njeriu që largohet nga drejtimi. Ai në rrotë por duke qenë aktivist shumë vjeçar i vetvendosjes, asnjëherë nuk duhet të emërohej në atë pozitë, për shkak të ndikimit të dukshëm politik. Përgjegjësinë kryesore për të menaxhuar situatën e ka bordi i RTK-s, dhe nëse nuk mund ta menaxhojë situatën, duhet që edhe bordi të jap dorëheqjen. Raportimin e RTK-s se kanë shfrytzuar zyrtarë të lartë të partisë në pushtet, lëvizjes vetëvendosje, për të sulmuar dy mediumet e përmendura. Megjithatë, bashkëpartia kujtyre Glau Konjufca, që është kryetari i kuvendit të Kosovës, ka injoruar gjatë ditës pyetjen për këtë çështje. Përbes këtë pyetje dërgoma me shkrim, ndoshta të përgjigjem se sa të po duhem të jaruem 26 korriku dignitetin e vetë. Për të trajtuar përgjegjësinë editoriale në këtë rast, bordi RTK-s ka krijuar një komision ad hoc. Megjithatë, nga i njëjti kanë refuzuar të japin përgjigje mbi punën e komisionit dhe kohën kur ai pritet të dalë me ndonjë përfundim, me arsyetimin se do ndërhyej në punën e tij. Dorëheqja e Spahiu do jetë efektive nga 30 korriku, e pak para saj, lirimin nga detyra ka kërkuar edhe redaktori ati edicionit qendror të lajmeve, Jeton Musliu.